Ndotja e ujrave në Kosovë po vazhdon të jetë një problem i madh. Shkaktarët kryesor të kësaj ndotjeje janë mbeturinat dhe shkarkimi i ujrave të ndotur industrial në lumenj. Sipas Atlas Institut, në disa zona, ujrat në toksor përmbajnë nivele të rrezikshme të metaleve të rënda. Një raport i Bankës Botërore tregon se çdo vit në Kosovë humbin jetën 13 fëmijë në moshën 5 vjeçe për shkak të ujit të ndotur dhe mungesës së kushteve higjienike. Ekspertja për ujra në IKSHPK, Burbuqe Nushi Latifi, shpjegon se këto të dhëna janë të bazuara në informacionet e vitit 2013, por tani situata ka ndryshuar. Për ta nxjerrë vdekshmërinë, ne udhëheqim me metodën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për grup moshën 0 deri në 5 vjeç. Shkaktarët mjedisorë më të shpeshtë të këtyre vdekjeve janë uji, ajri, higjiena personale. Sipas ASK-s, si vjet nuk ka asnjë rast të vdekjes së sëmundjeve hibrike të kësaj grup moshe. Pra ne si institut nuk kemi raste të raportuara të sëmundjeve hibrike. E për sëmundjet hibrike nuk është uji përgjegjës. Sëmundjet hibrike përcillen me diare, por mund të shkaktohen nga konsumimi i ushqimit të ndotur, duart e palara, keq-ushqyerja dhe virozat. Nushi Latifi shton se 99% e ujrave nga ujësjellësit janë të pishëm. Sipas saj, problemet shëndetësore vijnë kryesisht nga zonat ku qytetarët nuk kanë qasje në ujë të trajtuar. 92% kanë qasje në sistemet qendrore të ujësjellësit. 84% janë të monitoruara prej kompanive, që do të thotë se qytetarët tanë pinë ujë të trajtuar e nuk ka mundësi të ketë ndotje. Bazuar në raportin e cilësisë së ujit të 2024-s, përafërsisht 99% përmbushin standardet e parapara në tërësi. 99% i përmbush në aspektin bakteror e 98% i përmbush në aspektin kimik uji i pishëm. Problematika e shëndetit publik vjen prej tereneve apo vendet ku qytetarët tanë pinë ujë të pamenaxhuar apo të patrajtuar. Megjithatë, tek zona Shala Kadiu, aktiviste mjedisore thekson se lumenjt janë kaq të ndotur saq për t'i trajtuar përpije nevojitën shumë kemikate. Trajtimi i ujrave ose konsiderata nga popullata është njëna prej brengosjes kryesore që na e kemi, sepse është një lloj i sfidës në të cilën nuk ka ndonjë adresë të saktuar ose nuk ka ndonjë shkak përveç atij social. Në asnjë prej kuptimeve jetësore nuk është i parashikuar që uji apo lumi mi përbi të gjitha, e aq më pak mbeturina të cilat hudhen drejt për drejt aty. Njëra ndër efektet kryesore drejt për drejt atë jetës sonë është sa më i ndotur të jetë lumi, aq më shumë kemikale duhet me përdor që me pastru atë, e që parimisht kjo e sjell edhe mandej disbalancin ton shëndetësor edhe ndikimet të tjera në shëndetin tonë. Ajo tregon se cilët janë lumenjt më të ndotur në Kosovë. Ujrat e tonë, na I kena analizu 2 vitet e kalume, ujrat sipërfaqësor apo lumenjet, për me konkretizu aspektin e ujrave të pijes, sepse qytetarët e tonë furnizohen rreth 29% nga lumenjet, ndërkaq pjesën tjetër e kanë nga liçenet artificiale të krijuara, në kombinim së bashku me resurset e tjera, edhe arrihet 100% i ujit të pijes i cili na vjen neve tek shtëpitë tona. Në aspektin e përmbajtjes, po flas vetëm tek lumenjt, sepse tek liçenet artificiale ato që janë, trajtimi është kimik, është biologjik edhe është pastrimi, saqë uji i pijes është zakonisht 99.8% I pastër për qytetarët që të pihet, po sfida më e madhe është tek lumenjt, cilët në gjendjen e tyre natyrale janë shumë të ndotur, ndërta I kemi konkretisht I kemi analizu për 2 vite matjet pranverore edhe vjeshtore të 4 pjellqeve tona, edhe kemi pa që dominon lumi I Graçankës, I cili është I stërndotur nga ndotjet industriale dhe nga ndotjet e ambistrisë, shkaku I zhvillimit urbanistik të Prishtinës. Baton Begolli, ekspert ujor, thekson se qeveria duhet të marrë masa më të repta ndaj faktorëve që ndotin ujrat. Ujrat sipërfaqësor janë duke u kërcënuar nga shumë sende. Nga hudhja e mbeturinave që s'ka asnjë kuptim hiç, nga shkarkimi I ujrave të ndotura industrial që s'kishte dashur me qenë problem, sepse te industria s'ka na shkaj kursejm. Duhet njerë me kërku qeveria dhe me qenë shumë rigjide me ta, që brenda një afatit ligjor shumë shkurt,
se na të fol për 10 vite, anisem për 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet maksimumi krejt me pas instaluar implante edhe me shkarku urat të pastra. Sa i përket urave nga ambisrit ndotura, ajo është pak si problem, se s'ki që shë ndërprejnë, po në anën tjetër ka iniciativat shumë të cilat janë duke bo implante. Ndërtimi i implanteve të trajtimit është një nga zgjidhjet më të mira për mbrojtjen e lumenjve. Në rrafshin e Dukazinit, në 3 qytetet kryesore janë kry. Pej, Prizren dhe Gjakov, ka dhe në Junik një implant, ka dhe në disa fshatra, në Dragasht, në Gjakov, në Ravec. Dhe është duke trajtuar dhe ajo pjesa tjetër e qyteteve që kanë betë. Kurse në rrafshin e Kosovës janë projekte të cilat janë në zhvillim e sipër, si për Mitrovica e Vushtri, për Podjev, për Ferizaj dhe për Prishtinën me komunat për rreth, që i bie Graçanica, Obiliqi dhe Fush Kosova. Dhe më thonë, këto janë në zhvillim e sipër. Jemi të pritë të përfundojnë. Dhe ka një tempo, një progres stabil për me trajtu trajtimin e urave të ndotura shtëpiake. Kuptim të dobisë qytetarëve apo ndikimit të qytetarët, a trajton ti ujin, a se trajton ti veç kime lëshu ujin në shpejton, dhe kështu si sështë që e vrenë ti diçka. Po, qaj uj përdorit diku tjetër për diçka. Dhe kolektivisht je pjesë e ndotësit të resursit ujorët, dhe si ndotës ti je obligu me pagu për ato. Në anën tjetër, në kuptim të ndikimit shëndetësor, e kësha thonë ma te për ndikimit shoqëror në tërsi, nëse degraton një resurs jetik, si kurse uji, i cili është ingredient, që shme thonë, përbërës kryesor në çdo politikë zhvillimore, atëherë je ka dëmton të armen e vetë mirëqenjes tonë dhe sociale, ekonomike, shoqërore të vetë shtetit, fëmijëve tutë dhe gjenerata me tutje. Sipas ekspertit, Kosova ka hyrë në stres ujor, që konsiderohet se nuk ka ujë të mjaftueshëm për kokë banore. Kështu që është shumë e rëndësishme që këto ura të mbrohen, sepse na fatkeqësisht në krahasim me rajonin, se kanë qef më krahasu me rajonet për shumë sende që kur i caktojnë kostot, na jena shumë larg. 16% mesatares së rajonit, na jena 42% mesatares së rajonit në Reshë, do me thonë të nas ujë s'ka mjaftueshëm si Reshur, edhe për shifet me ndryshimin klimatik që kjo ka me rritë edhe për 20% stresi ujor, ka me pas ma pak ujë Kosovë. Do me thonë, që to se ende kur i banë dhe mandet godet tacia dhe s'ki ujë, si për shembull Kamenica mbaret prej lumit, lumi u tha krejt, në anën tjetër shkarkoshin industria, u bo qaj ujë i papishëm, Kamenica u dasht me shu ujë shpejt para 2-3 vite kur ke kriza ujit. Ne na shumë të varun për këti resursit, nuk e kemi këtë luks për me shkatru që është të pa kufar marifeti. Sipas të dhënave të Atlas Institut, Kosova ka sasinë më të ulët të ujit për banorë në të gjithë Ballkanin perëndimor. Kapaciteti i rezervuarve është vetëm 300 metra kub për person, shumë më pak se mesatarja rajonale prej 799 metra kub.